Kryeministri Edi Rama uron në një mënyrë të veçantë festën e Krishtlindjeve. Ai ka publikuar një fotografi ku shihet mes fëmijëve I buzëqeshur. Gëzuar Krishtlindjet, shkruan Rama në atë që duket si kartolin. Më herët, mëngjesin e sotëm, kreu I qeverisë ndau fjalët e Papa Franceskut. Zoti nuk I jep kur dhurat atyre që nuk janë në gjendje ta marrin. Ai na ka dhënë Krishtlindjet sepse të gjithë ne kemi aftësinë t'i kuptojmë dhe t'i mirpresim. Shkroi Rama.